Kjo është gjendja aktuale e bulevardit Agim Ramadani në Ferizaj. Në këtë pjesë në vitin 2020 ishte parapar realizimi projektit për rregullimin e bulevardit. Mos përfundimin e këtij projekti edhe pas 4 viteve në komunë e arsyetojnë me mosbartjen e pronës nga KP-ja në pronësi të komunës. Pas që kemi filluar punimet, kemi pranuar një shkresë nga KP-ja për ndaljen e punime pasi që është pronë e AKP-s. Kemi munduar dhe kemi bërë kërkesa që kjo pronë të kalojë në pronësi tonë dhe të bëhen gjitha procedurat e nevojshme që pronësia e kësaj zone të kalojë në mbi komunën. Ende nuk kemi marrë një përgjigje dhe jemi në bisedime pasi që kjo bulevardi Agim Ramadani gjendet në zonën rekreative sportive afër sallës sporte Bill Clinton dhe jemi duke trajtuar gjithë zonën që të kalojë gjitha zona në drejt në pronësi të komunës së Ferizaj. Opozita në Ferizaj thotë se mos përfundimi i projekteve është pasojë keq planifikimit. Si lëvizje mendojmë se ngjecja e projekteve të tilla, të parqeve dhe vendeve argëtuese e dëfryese për qytetarët po ngjecin sepse nuk u takojnë projekteve megalomane, milionshe, ku dominon betoni, të cilat i ka në qef shumë qeverisja Agim Aliut, dhe e dyta çështje që duhet diskutuar janë objekte të ndryshme dhe projekte të ndryshme të qeverisjes Agim Aliut që janë parapa në toka të AKP-s, pra janë parapa në toka që nuk kanë qenë të komunës dhe sigurisht duhet një marveshja apo një sigurim prej AKP-s për to. Në komunë shpresojnë që shumë shpejt të marrin përgjigje nga AKP-ja dhe që më pas të fillojnë punimet për këtë bulevard, pasi që mjetet janë dalë për realizimin e këtij projekti.